Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Si të zhdukni rrullat për një ditë, kjo metodë me sotbuke do ju befasoj. Shumica e njerëzve nuk kursejnë as pak në kujdesin e lëkurës, pasi ne të gjithë duam të dukemi më mirë dhe mund të arrijmë këtë kur bëhet fjala edhe për pamjen tonë të jashtme. Sidoqoftë, ndonjëherë trajtimet më të mira mund të gjenden në natyrë, qoftë ato kundër akneve, shenjave ose rrullave. Në këtë video do të gjeni një recetë të tillë natyrale, e cila ndihmon në shenjat, skuqjet e lëkurës, rrullat dhe aknet, dhe krejt këto pa ndonjë efekt anësor të padëshiruar. Për të përgatitur këtë maskë natyrale do ju duhen vetëm 2 përbërës: vaj ulliri dhe sodë buke ose ndryshe e njohur si sodë bikarbonati. Të 2 përbërësit janë shumë të mirë në lëkurën pasi mund t'i japin një shkëlqim të jashtëzakonshëm. Soda e bukës ka aftësinë të largojë qelizat e vdekura të lëkurës dhe të eliminojë shenjat e akneve nga fytyra, ndërsa vaji i ullirit ka efekte antiinflamatore, antioksiduese, qetësuese, hidratuese, duke e bërë kështu lëkurën tuaj të duket më e butë dhe kombinimi i këtyre 2 përbërësve mund të bëjë mrekullinë edhe në dukjen e shëndetshme të lëkurës suaj. Përdorimi i këtyre produkteve natyrale në kushte shtëpie do t'japë rezultate fantastike në dukjen e lëkurës. Përbërësit që duhen në këtë recetë janë sodë buke dhe vaj ulliri. Mënyra e përgatitjes së kësaj recete në kushte shtëpie mund të realizohet fare lehtë dhe mbi të gjitha, rezultatet që jep janë fantastike në mbrojtjen e lëkurës suaj. Merrni një enë të vogël dhe përzieni vajin e ullirit me sodën e bukës derisa të krijohet një masë e mirë homogjene. Vendosjeni në zonën e fytyrës që janë më problematike dhe e lini të qëndrojë aty për të paktën 5 deri në 10 minuta. Më pas e shplani atë me ujë të vakët. Përsëriteni këtë çdo ditë derisa të keni rezultatet e dëshiruara. Në pak javë do të ndiheni gjithashtu edhe më të lehtësuar. Do të bëni edhe një ndryshim rrënjësor të dukjes së lëkurës suaj dhe mbi të gjitha, rezultatet që do të merrni do të jenë fantastike në eliminimin e rrullave dhe në rigjenerimin e lëkurës suaj. Ndjekja e këtyre rezultateve në kushte shtëpie do t'i japë mundësinë për të reduktuar edhe shenjat e moshës. Kremra dhe produktet antirrull janë zgjidhja e parë që shumë gra mund të përdorin për të shmangur rrullat. Por këto produkte nuk janë të vetmit. Në vend që të luftoni rrullat me kremra shumë të shtrenjta ose me operacione kirurgjikale, pse nuk provoni produktet më natyrale? Është zbuluar se disa produkte ushqimore ndihmojnë për të luftuar rrullat në mënyrë krejt natyrale. Në këtë video do ju tregoj me një sugjerim dhe një metodë efikase për të përmirësuar dukjen e lëkurës suaj. Veza. Ndani të bardhën e vezës në një tas, masazhoni këtë përbërës mbi lëkurë dhe e lini të thajt për 15 minuta. Më pas e shplani atë me ujë të vakët. E bardha e vezës përmban vitaminën E dhe B, efikase kundër përkeqësimit të membranave qelizore dhe mirëmban gjithashtu edhe produktivitetin e një lëkure më të shëndetshme. Një tjetër produkt shumë i rëndësishëm për të përmirësuar dukjen tuaj të lëkurës është edhe vaji i ullirit. Tashmë njihen karakteristikat e vajit të ullirit për të ndihmuar në lëkurën të qëndrojë më e butë dhe më e mbrojtur. Provoni të masazhoni lehtësisht disa pika të vajit në fytyrë përpara se të shkoni për të fjetur dhe të nesërmen do të keni një rezultat më të mirë. Masazhet antirrull të lëkurës do të japin rezultate fantastike në mbrojtjen e shëndetit të saj. Prandaj mund të cilësohen si një nga zgjidhjet më të mira. Merrni pak pambuk, nxjeni më tonikun tuaj të fytyrës dhe përdorni atë për të masazhuar për disa minuta fytyrën tuaj. Përdoreni masazhin edhe në zonat kritike për rrullat, si për shembull rreth syve, ballit dhe qafës. Nëse dëshironi të shijoni një moment relaksimi, ju duhet të konsultoheni gjithashtu edhe me një qendër estetike për të marrë trajtime akoma më të specializuara. Përdorimet të tilla të sodës së bukës edhe të masazheve antirrull mund të japin rezultate të mira në dukjen e fytyrës dhe rigjenerimin e saj. Frutat dhe perimet gjithashtu mund të japin rezultate të mira në eliminimin e rrullave dhe në mbajtjen e një lëkure sa më të shëndetshme dhe mbi të gjitha sa më të mbrojtur. Frutat e freskëta dhe perimet në përgjithësi ato me vitaminën A dhe me vitaminën D ndihmojnë që ta mbani fytyrën të freskët dhe më të tonifikuar.
Mungesa e vitaminës A në fakt është një nga shkaqet e tharjes së lëkurës dhe shfaqjes së rrullave të tyre. Vitamina A e stimulon prodhimin e kolagjenit, favorizon rigjenerimin qelizor dhe ndriçon tonin e fytyrës dhe heq njollat e errta dhe formon gjithashtu një mbrojtje më të mirë të lëkurës suaj. Një tjetër produkt fantastik për të patur një lëkurë më të shëndetshme është edhe lëngu i limonit. Prisni një kokër limoni në gjysmë dhe masazhoni në pjesën mbi rrullat të fytyrës. Aciditeti i lëngut të limonit e bën lëkurën më të lëmuar dhe zvogëlon gjithashtu edhe shfaqjen e rrullave. Nëse aplikoni të freskët, limoni ndihmon edhe në zbardhjen e njollave të lëkurës, fal përmbajtjes së rëndësishme që ai ka. Karota është një tjetër produkt fantastik i cili mund t'i japë edhe rezultate të mira në dukjen e lëkurës suaj. Karotat janë teje të rëndësishme për lëkurën e fytyrës, janë të pasura me vitaminën A dhe kanë vlera të larta ushqyese për lëkurën e fytyrës. Grini në rende një karrotë dhe aplikoni drejt për së drejti në fytyrë. E lini të qëndrojë për 20 minuta dhe më pas e shplani atë me ujë të rrjedhshëm. Kjo është një mundësi e shkëlqyer për të përmirësuar dukjen e lëkurës suaj dhe për të evituar gjithashtu edhe shenjat e plakjes së saj. Ndjekja e këtyre recetave në kushte shtëpie do t'japë rezultate fantastike në mbrojtjen e shëndetshme të lëkurës. Rrullat janë pjesë e paevitueshme e proceseve të rigjenerimit të lëkurës. Mënyra se si i përdorni receta në kushte shtëpie do t'japë rezultate të mira ushqyese në dukjen e lëkurës dhe gjithashtu në rigjenerimin më të mirë të saj. Soda e bukës është një alternativë fantastike e cila mund t'japë rezultate të mrekullueshme për të ndihmuar në rigjenerimin e lëkurës dhe parandalimin e krijimit të rrullave të tepërta. Përzjeni një lugë gjedhe me sodë buke dhe një lugë gjedhe me ujë. Fërkoni lëkurën me lëvizje rrethore për disa minuta dhe më pas e aplikoni atë në të gjithë lëkurën tuaj. Kështu rezultatet që do të merrni do të jenë fantastike dhe mbi të gjitha do t'japin edhe një mburojë më të mirë për shëndetin e saj. Lëngu i limonit është një mënyrë shumë e mirë. Përzjeni sasi të barabarta të mjaltit me lëngun e limonit. Maskën e krijuar e mbani në fytyrë për të paktën 10 minuta. Lëngu i limonit mbahet edhe për përqindjen e lartë të vitaminës C që ka. Kështu rezultatet që do të keni në mbrojtjen e lëkurës janë fantastike në rigjenerimin e saj dhe parandalimin e komplikacioneve të njëpasnjëshme. Sigurohuni të ndiqni këto trajtime në kushte shtëpie dhe rezultatet do të jenë fantastike. Aloe vera është një mënyrë tradicionale efektive për të përmirësuar dukjen e lëkurës dhe rigjenerimin e saj. Përzjeni një lugë gjedhe me xhelin e aloe verës më të bardhën e vezës. Maskën e mbani për gjysmë ore dhe më pas e shplani me ujë të vakët. Xheli aloe verës është një burim i pasur i vitaminës C dhe në bashkëpunim edhe me elemente të tjerë mund të ndihmojë në reduktimin e shenjave të rrullave dhe në mbajtjen e një lëkure akoma dhe më të shëndetshme. Avokado është një tjetër produkt fantastik për të ndihmuar në rigjenerimin e lëkurës suaj dhe parandalimin e komplikacioneve të saj. Tulin e avokados mund ta shtypni në një mikser dhe maskën e krijuar ta aplikoni në fytyrën tuaj. Elementet fantastik të kësaj recete do t'japin edhe një zgjidhje natyrale produktive në mbrojtjen e lëkurës dhe parandalimin e komplikacioneve të saj. Rezultatet të tilla do të jenë fantastike në mbrojtjen e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve. Gjithashtu, edhe e bardha e vezës është një zgjidhje natyrale shumë e mirë për ekuilibrimin e rrullave në fytyrë, dhe rezultatet që do t'jap janë fantastike në rritjen e përfitimeve të saj. Rrihni të bardhën e një vezë dhe më pas e vendosni atë në fytyrë. E lini që të qëndrojë derisa të thahet dhe më pas e shplani atë me ujë të vakët. Rezultatet që do të merrni nga aplikimi i kësaj recete me të bardhën e vezës do të jenë fantastike në rigjenerimin e saj dhe parandalimin e komplikacioneve. Sigurohuni që t'i përdorni këto receta vazhdimisht në përditshmërinë tuaj dhe gjithashtu rezultatet do të jenë më të mira. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos të zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.